unë në gjendje që një afru bukën çdo ditë nxehtë. Më ngjes drejt darkë. Normal që është Kran mi se gjeta. jam në intervistë zotri. Më fal. Nëse ka mundësi më të tregu rokit ti se çai kishte ka mundësi se dinët me që ata kanë pakët material. Që që thashtë edhe njerë, kjo organizim, ose protestë, në quajt nuk është vetëm si presion për Big Brother. Nuk është presion. Unë e mendoj se po. Sfidimi i parë për Big Brother. Është një mesazh i mirë që për gjithë ata që kanë një pak knaçi me protestu për drejtën e tyre që mendojnë që ka shkel. Kështu që edhe lobi është normal që po proteston sot, edhe ata ta shohin me një sy të mirë këtë protestë, ta shohin diçka demokratike, është e mirë edhe për Big Brotherin, është e mirë edhe për produksionin, është e mirë edhe për lobin, domethënë kemi veç të mira. Por nëse sot nuk nëse këtu nuk do ta arrijmë, atëherë kemi edhe pjesën e protestës ku nuk do dalet besoj deri në vazhdojmë top çëm te Big Brother në Shqipëri. Çaj kishte thonë Dhe tani te Fratello atje, Big Brother Fratello në Itali. ka për çdo mikrofon, ka për la mikrofon kështu, që në kamerën dhe thot Big Brother, thuaj po lobi. Fred, edhe një bujnë atë tret bashk. Thuj edhe tu. Ej, ja, hajde ne a bën veç një fotesh të bujna bashk krejt. Veç deni çto për mas. Ti marrë do të Jo, s'ka nevojë, s'ka nevojë. A kje? Ja po. Edhe respektimi edhe miniri këto nga afër. Nëse mujna, që nëse e përfundojna, nëse mujna krejt bashk, në tonë zonë, Big Brother, thuaj po lobi. Çikash? Po na shoku jam. Ky është ai. Kamu kjo policia. Policia Për ka dolit na vi plakota, Ta mi pres mi reklamat. Jo, e ke ato bukën. Pse mi hek, pse frigos? Pse e prish mesazhin e publikut tan? Labi, pse e prish mesazhin e publikut tan? Vin me parolla. Pse ti ndal? Jo. Pse ndal? Tjetër jo. Trego. Oh, kjo ralli që nuk ka para se ja plafon. Trego Labi, pse ndal parollat? Se s'ka nevojë se. Po pse s'ka nevojë? Ajo është mendimi juti, është i kujt? Nuk është vetëm i lobit. Roki, pse nuk po përgjigje sot mëngjes? Pse hajte? Pse nuk po përgjigje sot mëngjesin e hershëm? Pse më ke pru këto? Ku i kjo autobusat për Gjermanisë Zvicrat? Trego. Mi prit autobusat a? Jo, ku janë? Ku janë? Pse gënjen? Pse gënjen? Ja bëjnë. Fal. Gjithçka labi për labin. Bravo, thuaj po lobi. Cimo, veç kuadra ma mirë. Aha, Fred, a tu hek na. Cimo, a mi ki kuadru, më falës pa. Apo del të shiknina. Veç të shbrejshë pak së mëras. Jo rreni që shto, falë, zotin. Apo del që shto, në kombinu të rafik. Jo, që më pas më të mirë. Shti në pra jëtë. Rat, tu në me shërë, nga po verot. Të qyrë që kamere, keni? 3, keni. Big Brother, tuaj po lobi. Krejt po lobi. Tuaj po lobi. 3, 2, 1. Big Brother, tuaj po lobi. Edhe njerë, prit, mos t'i viz me dur. Festonin në fund, festonin. Festonin në fund, Majtë shtë. Hajde, hajde. Big Brother, tuaj po lobi. Hajde, brone, se ti je kriminal. Nëse mu bëm karierë, që kjo më ka u? Kime hi mrena në kësi farë. Dinerët. Hajde. Qëto për ja u marrë me vetën. Ik të ashti? Po qesat mija, ku i ku ljonë? A, kam boletë. Nga djas pastora jonë, e cila nuk kam mundësi me qesat prezent. Fati është i madhi imi që ka mundësi dhe të intervistoj Kran Sadikun. Kran Sadiku do t'jeti thumbuar për mesat. Ama jetë një marit të lafë.
Çdo gjë është qëtë pa. Një regji që përgatitet me të amën. Çka e kuptojmë, si e kuptojmë Big Brother? I takon Big Brother Parlamentit Kosovës? Edhe Parlamenti Kosovës është bërë si koçak pula. Pse lobi nuk e thirrë kryeministin në Big Brother? Dhe me thonë do t'ja bëjnë një pyetje lobit, pse u frigu lobi? Pse frigohet lobi ta thirrë kryeministin Big Brother? Se po të shkel kjerë, Aja Miner. Këtau. Po, Aja Miner? Njëtë djeta. Mirë se erdhe. Jemi parë që të kam takuar dhe ti intervistoj. Çka na treg? Faleminderit. Veç dimi u thonë që Baci Miner është shumë legjend. Edhe unë jam shumë për gut. Do me na shkel kjerë, Baci Miner. Qa, Baci Miner? Faleminderit. Respekt, to e pundora. Sadik për media time. Përshëndetje edhe për ty. Po, faleminderit. Si do të ishte zgjidhja jote? Pse nuk e thje kryeministit të jetë Big Brother? Pse? Veç po të shkel kjerët, kujdes. Pse nuk kryeministit të jetë në Big Brother? Afrigosh? Ja frigosh? E urdhë vllazë veç pak se kena pak një. Çfarë keni? Pra gjithçka e intervistua, pyetjet e rrepta, pyetjet e vendëm. Roki, pse frigosh, ta thjesht kryeministin në Big Brother? Çka do ndodh? A do të ishte shumë mirë që kryeministi jonë të ishte në Big Brother? A do të ishte mirë e suksesshme që kryeministi jonë të jetë në Big Brother? Gjithçka me të mira, gjithçka e përshëndet Miniri, kaloni bukur. Mine Sadiko, gjithçka Mine Sadiko. Hapja e dyrëve, këtu mund tjetë të dyrët të Big Brothit, nuk di si të ta quajmë. Si do ta quajmë Big Brothi? Është i ngjashëm Big Brothi me Parlamentin e Kosovës? Kush më tregon mu? Askush. Unë e shaf është i ngjashëm. Me të mira që të kaloj të mirat. Vazhdojmë të këtë raportimet e mia. Vazhdojmë dhe Roki vazhdon në oborrin, ku do të bëhen gjyrimet. Aq sa shifet, gjithçka mund të shifet. Do me thonë kamera ime të shifet, kamera ime nuk është atë afër. Gjithçka e kapën nga kamera ime. Do me thonë në përcjellet të Rokit. Kush është Roki? Çka kërkon Roki këto? Revolta e Rokit. Pse Roki i ban presion klan Kosovës? Do me thonë, klan Kosova punon në presion të Rokit. Gjithçka është kjo, gjithçka kjo. Gjithçka. Është një demonstratë simbolike që nuk ka kur një falvlera. Diçka që unë të edhe përpet. Një përshëndes. Kosova e kështë për të lezuar, Kosova, informacion, Kosova. Do me thonë, gjithçka është të për të lezuar dhe për kuptuar. Ja për renditja e shumë një e tjera. Kalon bukur, gjithçka nga gazetarët. Si më të quhet, çka më shefët të met? Po, çka më shefët në Big Brother, çka do të jetë, si do të jetë? Regjia e kufizuar, më thonë, po. Na fanizoj, keni më të përënsoni për me din time, Mine Sadik. Do me thonë, frigoni për shefa t'juve? Jo, po frigosh, po pse s'po flas? Po nuk e kuptoj ligjin, gazetari është mbi ligjin. Po të normal, pse frigomi, gjithçka frigomi. Po nuk muj, pse? Po ti je gazetar, pse? Ju frigosh poshtë publikut? Shumë të këta. Ani? Talla, edhe komunat kam nxehtash. Po pse po keshës? Po na? Pse s'jam në gjithë mirë? Si e të moj shtram. Ani, shtram të mirë, e vërtet, e vërtet është shtram të mirë. E vërtet është si shtram të mirë. Dhe me tëmë, e vërtet. Komunat e mia pa kam të sovë. Roki! Një minut në komunat e mia. Komunat e mia janë ngritur në sheqen e Skënderbeut në Tiranë.
Komunat e mia kanë botire dhe thojtire, liri sa më shpejt e Hashim Thaçit. Paqja në Ballkan nuk ka pa Hashim Thaçi. Hashim Thaçi është i paqës. Paqja liri në Ballkan ekziston vetëm me lirin e Hashim Thaçit. Liria. Hashim Thaçi është prish presidenti jon. Hashim Thaçi ka thirrë gjithmonë për paqë. Paqja e Ballkanit. Ju përshëndes me të mira, Klan Kosovë gjitha. Klan Kosovë një me dije pavarur. Klan Kosovë nuk e duron trysnin e Rokit. Ju përshëndes Ministri Sadiku nga Piraja, kaloni bukur. Shqetësimet e mia ishte kjo që lobi ka bërë shqetësime, ka përgatit disa autobusa nga Zvicra. Ajo me keqe e lobit është, lobi ka përgatit e çnjorin e Kosovës në ambasadat zvitrane të bëjë trysni. Çka kupton kjo? Lobi? Atë mjafton komunat? Do me shkuar në ambasadat zvitrane të bashkë trysni ta njërin e Kosovës. Çka kupton kjo? E ka arru kryeministrin? Pse pjetut është kryeministri? Theret ti kryeministrin. Mos shkon në ambasadën zvitrane. Ti nuk e një shtetit, ti nuk e di çka në shtetit të ndërtimi i Kosovës dhe e armja saj. Ju përshëndes dhe kemi ministrit në 9 tetor në sheshin e madh këtu në Prishtinë, më sa dita kuptova. Kaloni bukur. Me zonë proteste, sot me përfundon qetësi, përshëndetje e respekt për policinë e Kosovës. Çdo gjë në rregull. Çdo gjë në rregull. Ka shku me qetësi dhe mirëmarrëveshje, për më shumë nuk mund të flas. Ja, mbal, nuk. Domethënë më shumë nuk flas, çdo gjë ka përfunduar me qetësi. Po, respekt. Respekt policia e Kosovës. Pandeta, ja ikaj. Nuk u myt më dera. Kalo bukur. Çdo gjë me qetësi dhe i përshëndet nga raportimet e gazetarit pavarur Ministri Sadiku. Ishte e kam një zoj këtu të frikshme pak, është pak i frigume prej kamerës time dhe çdo gjë kaloni bukur. Keni diçka me fol? Jo, faleminderit. Ditë mira, respekt. Gjithçka shkoj me qetësi. Edhe zhurma e lobit, edhe zhurma e Rokit përfundoi me qetësi. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë mirë. Kaloni bukur nga Prishtina. Ministri Sadiku.